Të dashura gra, e doni trupin gjallë dhe cicën darë duke ngrënë çdo lloj gjëje pa u shëndoshur kurrë, me të vetmin produkt që ne kemi në shtëpitë tona, bio dhe pa efekte anësore. Por thjesht nuk dim ta vlerësojmë. Më dëgjoni me vëmendje se erdhi Behari më shtrigani do na rrinë mirë vetëm shapkat. Atëhere, një e ngrënë janë 500 kalori të shtuara. Një e bërë dashuri janë 250 kalori të humbura. Pra, një vakt, dy dashuri. Dy vakte, katër dashuri. Kjo është vetëm për të mbajtur bazë, as shëndoshesh, as dobësohesh. Për të dobësuar është një vakt, tre dashuri. Dy vakte, gjashtë dashuri. Kjo këtë e thot matematika, jo unë. Do thuash ti, wow, qa thua moj korbo, po mua kështu do më vdes burri brenda javës. Të vdes moj, punë e madhe. Vdiq ai, vdiq një papa, do vëm një tjetër. Halli madhe. A, kurse ju beqarët që do thoni, pa, po unë që s'kam. Jam beqare. Vdis për buk. Vdis për buk. Pse, unë ta kam fajin?